Erdhëm në pjesën e dytë të Top Story-t me një panel shumë specifike dhe sigurisht unë besoj dhe kam bindjen që do ta shijojmë këtë diskutim i cili konfliktin do ta ketë vetëm tek qasja apo jo tek toleranca, është e sigurt. Mirë, kam kënaqësi që kam sonte Nora Malajn këtu, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit shumë për kënaqësi që të kam këtu. Arbër Hajdari, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Brendon Kotori, mirëmbrëma, Albatros Rexhaj, mirëmbrëma, e panevojshme të respektoj më tepër se ç'duhet. Duke thënë se nga vini, sepse njeni që të gjithë, jo mirë, po shumë mirë. Nor, do e nisë me ty në një respekt, le themi, të prezonje. Si ishte dita sot? Ndonë se unë i përkas besimit katolik, unë prapë dua shumë festat fetare, se janë qasje që më lidhin me atë që quhet e përditshmja. Dhe e përditshmja lidhet me auditorin, ku kisha gati rreth 70% të studentëve që mbanin agjeronin. 70%. 70%. Dhe kjo më bënte që të reflektoja bukur dhe të kuptoja që sot duhet të gëzoja edhe në shtëpinë time, se unë kam të gjitha fetë në shtëpi, edhe ortodokse dhe katolike, dhe myslimane dhe bektashiane. Do me thënë jam simboli tolerancës dhe unë ngrita me dëshirë për të bërë një drek si që bëjnë mamat, po, dhe ndërkohë për të gëzuar më shumë, për të trashëguar ke mbesa dhe ke njerëzit që vinë, historinë çfarë janë këto festa, se vetë tryeza të lidhë për të kuptuar që trashëgohet besimi, fitohet besimi, dhe apo shënjohet brënd, në memorje. Dhe shënjohet në memorje. Dhe, shënjohet në përmjet këtyre, le themi, ritualeve. Po, se për para dy jave u detyruam të bënim vezët katolike, të bënim, t'i lyenim, t'i vinim nga një emër, të vinim të tonim, kjo është për të ta gridën, kjo është për arbrin, kjo është për albatrosin. Tani është vetëm ndjesia ime dhe do të pyes arbrin me njëherë që është në kontakt tjetër, më konkret se sa unë dhe ne ndoshta, është vetëm ndjesia ime apo këtë vit kemi një festim me një përmasë më të madhe? Këtë do thoja dhe unë, nuk e di, më ka bërë shumë përshtypje, po nga sondimi që i kam bërë, jo vetëm mjedisit auditoreve, po edhe mjedisit të tjerë ku unë jam, kam ndjerë që shumë, po shumë njerëz kanë agjëruar. Kam përshtypje që njerëzit po reflektojnë fort, po nuk e di pse po ndodh kjo. Nuk mund të them që mund të jenë të gjithë praktikantë, por po shoh një tendencë për t'u rikthyer kësaj gjendje në jo vetëm në tendencën që shikoj se më bën mirë për shëndetin apo për elementët estetik. Është diçka tjetër, një nevojë për të gjetur një ekuilibër, kështu e kam lexuar unë, midis vetes dhe pasigurisë që po ndodh në realitet. Arbër, çfarë bën një individ modern si ti që të ketë këtë dimension midis jetës reale, moderne, që ti e përfaqëson edhe në atë që komunikon publik, pra të gjitha diskutimeve, qëndrimeve, qasjeve që ke edhe në publik, përsa i përket më ekstremes moderne, po të duam kështu në formatet në cilat ti merë pjesë, ndërkohë je sërish një individ që kontribon me solidaritet të thellë njerëzore për më të pamundurit dhe ke një besim të thellë tëndin në një religjon i cili tradicionalen, familjen, zakonoren e ka kolon. Mi bëj bashkë këto si kanë ardhur tek ty, se ti, nëse unë jam fëmijë komunizmi, ti nuk je. Qartë, shumë e qartë. Së pari më lejo që ti uroj të gjithë besimtarve që agjërimi tyre të jetë i pranuar tek Zoti dhe të gëzuar bajramin kudo që jetojnë. Së dyti, unë kam qenë një fëmijë shumë kurioz në adoleshensën time dhe edhe pse në familjen time ishin musliman, në teori më shumë se sa në praktik, dëgjoja që fliteshe për fe, por isha një fëmijë aq kurioz sa që kërkoja gjithmonë më shumë fakte dhe argumenta të cilët lidheshin jo vetëm me fen, po edhe shkencërisht. Dhe kështu nisa një rrugëtim gati 2 vjeçar duke kërkuar në librat e shenjtë, por edhe fizikisht në ato vende ku buron feja, për të kërkuar ku ishte gabimi. Kërkoja një gabim në mënyrë që të bija në paqe me veten për të mos e pranuar këtë. Ku rendive ti gabimin? Se çfarë kishe me gabimin aq herë? Nuk e ndjeja afër. Domethënë edhe pse diskutoheshe në teori për fen, nuk e ndjeja ose isha shumë dyshues.
Ah, pra, fakti që ti thoje pse dyshoj po, në një ambient të besojnë? Po. Ku e kam unë defektin, domethënë. Po, dhe më duhej okay. të gjeja një raport. Nuk mund t'isha edhe këtej edhe ande. Dhe për të qetësuar shpirtin tim, por edhe logjikën time, kërkoja sa më shumë argument dhe sa më thellë hyra, duke lexuar dhe unë gjithmonë marrëdhënien. Çfarë vitesh jemi tani? Po flasim për vitet 2013. Okej. Okay. Isha 17 vjeç atëherë. Dhe sa më shumë hyja duke studiuar dhe sigurisht që marrëdhënien e kam pasur më shumë me librat e shenjës sesa me individ të caktuar. Më ka pëlqyer gjithmonë mënyra se si është komunikuar aspekti i lidhjes që njeriu mund të krijojë në mënyrë të drejtpërdrejtë me krijuesin dhe jo nëpërmjet individëve. Kjo më zhduk shumë hynore dhe ka qenë një nga arsyet kryesore, fleksibiliteti se si është kaq e lehtë që një njeri të lidhet me krijuesin e tij, kudo që është. Për ty është e lehtë. Sigurisht për mua. Por kjo kalova 2 vjet duke testuar veten time në mënyra më të ndryshme. Na tregon edhe pak të testimin, po, s'është shumë interesant. Kam vizituar edhe kam lexuar sigurisht jo vetëm në fenë islame, por edhe në komunitetet e tjera fetare, edhe duke i vizituar fizikisht vendet e shenjta si të besimtarëve musliman, po edhe të besimeve të tjera. Kam vizituar Izraelin disa herë, kam vizituar Arabinë Saudite disa herë dhe është tjetër gjë kur e lexon, po tjetër gjë kur edhe jeton aromën e atij komuniteti që jeton atje. Dhe sa më shumë hyra, aq më shumë kuptova që gjithçka ishte ndërtuar në perfeksion dhe nuk gjeta asnjë gabim. Dhe kjo më bëri që të lidhem akoma më shumë me besimin dhe ka qenë gjithmonë një mbështetje. Çfarë më thonë ishte ndërtuar në perfeksion, s'kishte asnjë gabim. Shikoj, un jam njëri që i besoj argumenteve. Dhe gjithmonë kam lidhur fjalën e shenjtë me argumentet e shkencës. Dhe fillova të kuptoj që nuk kishin përplasje me njëra tjetrën. Më jep 2-3 nga këto ilustrime. Qoftë për krijimin e njerëzit. Ne kemi transmetime ku thuhet se nuk do jemi të aftë kurrë të krijojmë njeriu. Dhe sot akoma nuk është krijuar. Po janë me qindra argumente. Kur është folur për shembull për galaktikat, është folur për qejt, është folur për hapësirën, për miliona galaktika në kohën kur shpërthimet e mëdha, po, për Big Bang, në kohën kur njerëzimi në kohën 7 ditët e krijimit. Në kohën kur njerëzimi akoma nuk e kishte këtë informacion, e cila u vërtetua më vonë që po që nga e vërtet, që nga miliarda galaktika të cilët kanë